Kryeministri Rama akuzon Bashën për dhunën ndaj institucioneve, opozita po shkatron imazhin e vendit, por nuk do t'i shpëtoj drejtësisë. Opozita proteston përpara drejtorisë së policisë, akuza forcave të rendit për dhunimin e qytetarëve, Bashë akuzon Ramën për një jund kriminale. Arestohen 50 protestues të opozitës, akuzohen për goditjen e policisë dhe shkatërim të pronës publike, shumë të tjerë hetohen në gjendje të lirë. Bashkimi Evropian kërkon në ndaljen e dhunës në protesta, ndërsa ministri i jashtëm Cakaj denoncon kërcënimin që ju bë ambasadorit të SBE-së Bern. Mirëdita, do jemi së bashku me lajmet e drekës këtu në Vision Plus. Kryeministri Edi Rama akuzoi ashpër sot opozitën për dhunën e ushtruar një ditë më parë ndaj policisë dhe institucioneve të shtetit. Sipas tij, ajo që ndodhi është një shfaqje e shëmtuar e një opozite që ka humbur rrugën dhe kërkon të shpëtojë nga ballafaqimi me drejtësinë. Rama sqaroi edhe goditjen e Sahid Dollapit, duke thënë se ai ishte një incident që ndodhi pasi Dollapi tentoi të ikte policisë. Po, do të kishte qënë pa diskutim, perfekcion. I gjithë qëndrimi i policisë së shtetit dje, në 7 orë sulme, nëse në ato 2-3 sekonda, 2 punojës policie nuk do kishin goditur në shkop gome, dikë që i iku policisë me vrap, turp më të madh, hipokrizi më të madhe, dhe përqeshje më të madhe me shqiptarët, se sa atë incident në aspektin teknik dhe në aspektin etik të sjelljes policisë, ta kthesh në një histeri për të provuar se në 7 orë ishte policia e shtetit shkaktarja e gjitha sa që pam, nuk ka. Rrug humburve që ju thot mëndja se mund të marrin peng dhe të nxjerrin jashtë kontrollit madje Shqipërinë për shkak të pikërisht ankthit tyre në raport me drejtësinë, dhe kur të them tyre, flas për ata që janë koka e gjithë kësaj veprimtarie të palishme dhe të turpshme. Të turpshme për gjithë ne. Dhe që kur nuk e kanë dashur, kur nuk e duan dhe kur deri në sekondën e fundit nuk do ta duan reformën në drejtësi, në realitetin e zbatimit saj, sepse i frikën drejtësi si djallit e mjanit. Një mesazh kam për mikun tim rrug humbur, Gjyzim Bashën. Kujtoje mesazhin që të kam çuar kur i ke hyrë se rrugë. Ka kohë, shumë kohë përpara. Dhe po ta përsëris prap, nuk je vonë akoma të kthehesh nga kjo rrugë. Dhe patjetër që unë jam këtu gjithmonë, i gatshëm për dialog, i gatshëm për të urë dhe për diskutuar, dhe fatmirësisht ata me Lulzim Bashën krye thonë që nuk kanë më asnjë nevojë për karrige. I kanë djegur karrierët e tyre dhe janë popull. Kështu që ulemi, flasim dhe pas një diskutim ne marrim përsipër që t'i kthejmë në nisma ligjore dhe t'i kthejmë në veprim të gjitha ato shqetësime që ata si popull kanë për të përmirësuar jetën e vendit. Patjetër. Asnjë problem. Kryeministri Rama po vjon në komunikimin me gazetarët për protestën e djeshme të opozitës së ndjekim. E si në konumin nga report televizion,
A keni patur sot një takim me prokurorin e përgjithshme, kreun e Shishit dhe me disa ministrat e kabinetit tuaj dhe nëse po për çfarë teme, ju lutem faleminderit. Po, dhe një burim mediatik madje e kemi listuar në atë listën e zyrës që punon në shpifjet. Vazhdon, zyra punon. Janë shumë gjyqe që janë hapur drejt tani me shpifësit profesionist të Partisë Demokratike, po do vazhdoj edhe me të tjerë, pikërisht sepse ishte nxjerrë që unë pas kam thirrur këtu prokurorin e përgjithshëm dhe pas kam kërkuar që në mënyrë të paligjshme të çoj hetimin për protestën e djeshme tek prokuroria e krimit të rënda dhe ajo më pas ka refuzuar. Një film e kam thirrur po prokurorin e përgjithshëm së bashku me drejtues të tjerë të Agjencisë Civile Zbatuese, jo për protestën e ndjeshme, por për të nëvizuar domosdoshmërinë e vëmendjes së të gjithë institucionit zbatuese në një proces ku dje është dhënë mesazhi i kërcënimit të rendit kushtetues dhe për të garantuar që ky mesazh nuk do të gjej rrugë për të kthyer në pengesë për zgjedhjet. Ishte kryeministri Edi Rama i cili po fliste rreth protestës së djeshme të opozitës duke dhënë qëndrimin e mazhorancës për dhunën e shfaqur dje në këtë tubim. Ne do të vijojmë me të tjera zhvillime që kanë të bëjnë me të njëjtën temë. Në fakt, opozita i quajti të jashtë lishme veprimet e forcave speciale duke protestuar sot përpara drejtorisë së policisë së Tiranës. Lideri i Demokratëve të Bashkë akuzoi Ramën për skenar dhune dhe instalimin e një junte kriminale. Ai bëri thirrje për një tjetër protest kombëtare nesër pasdite për rrëzimin e qeverisë. Ashtu siç paralajmëroi lideri i opozitës, simpatizantë të Partisë Demokratike të LSI-s u mblodhën para drejtorisë së policisë Tiranë, duke kërkuar lirimin e protestuesve që sipas tyre ishin arrestuar në mënyrë të jashtëligjshme. Kryetari i PD-s Lulzim Basha tha se dhuna e përdorur në tubimin e 11 majit ishte inskenuar nga Edi Rama dhe se ai ka orët e numëruara. Kundër një grushti horrash dhe kriminalësh, të cilët kanë instaluar përmes një grushti kushtetues shteti juntën e krimit në vend. Junta i ka orët e numruara, Maduro i Ballkanit i ka orët e numruara. Skenari i dhunës që vuri dje në lëvizje me kriminal të veshur me uniformën e policisë së shtetit, skenari i dhunës i shërbeu Edi Ramës vetëm për treguar para shqiptarëve dhe botës se i vetmi njëri interesuar për dhunë është kreu i juntës antikushtetuese, dhuna barbare. Ndaj Said Dollapi që u dhunua barbarisht vetëm për dërguar mesazh junte. Basha akuzoi policinë se me hedhjen e gazit lotcjellës dhunoi edhe të rinjtë europian. Dhunuan dje edhe të rinjtë dhe të lejat e ardhur nga bashkimi europian, student antar të European Democratic Students, i helmuan me gaz vetëm sepse ishin krahun ton. Për liderin opozitës kjo betejë do të fitohet vetëm nga populli. Se kjo betejë këtu në Shqipëri do të fitohet nga vlerat e Perëndimit, do të fitohet nga vlerat e Europës, do të fitohet nga populli bashkuar, junta do të mposhtet, junta do të çmontohet, junta do të çohet para drejtësisë. Pa kohë na ndajnë për ta bërë ditën e nesërme,
në këtë orë kritike për demokracinë, në këtë orë kur do të vendoset fati i 15 viteve të ardhshme, fati i voglushve tanë, fati i fëmijëve shqiptar, fati i çdo shqiptari. Në mbështetjet e të arrestuarve ishin dhe aleatët e Bashës, si dhe ish deputet të opozitës, të cilët qëndruan para drejtorisë së policisë për rreth 90 minuta. 50 protestues të opozitës ndërkohë janë arrestuar nën akuzën e goditjes së forcave të rendit dhe shkëtrim të pronës publike. Ministri i Brendshëm Sander Leshaj paralajmëroi hetime të shpejta për të vënë përpara drejtësisë organizatorët dhe autorët e këtyre sulmeve. Ai foli edhe për dhunimin e Sahid Dollapit, duke sqaruar se ai reagim erdhi në kushtet e kundërshtimit të tij. Pa mbyllurin dhe protesta e opozitës, forcat të shumta policie nisën arrestimet e para. Bi 100 persona u shoqërua në polici, 50 prej të cilve u prangosën, ndërsa 34 të tjerë po jetojnë në gjendje të lirë, mes të cilve dhe sekretari organizativ i PD-s, Sahid Dollapi. Mbi ta rëndojnë 5 akuza, kundërshtimi policisë, goditje për shkak të detyrës, prishja e qetësisë publike, shkatërim prone me zjarr dhe shkelja e rregullave mbi lëndët plasëse, djegëse dhe radioaktive. Një ditë pas protestës së opozitës, e kryesisht dy prokurorë të Tiranës mbërritën para kodinës së kryeministrisë ku mblodhën në cilësinë e provës materiale të gjitha sendet e jashtëligjshme të hedhura kundrejt godinës nga protestuesit. Dy prokurorët Bledar Maksuti dhe Ervin Karanxha po kryejnë dy hetime paralele. E para është ajo që protestuesit kanë dhunuar jo vetëm institucionet, por edhe uniformat blu, ndërkohë që e dyta lidhet me dhunën që uniformat blu kanë kryer drejt protestuesve. Dhuna e ushtruar nga policia kundrejt Sahid Dollapit u sqarua nga ministri i Brendshëm Sander Leshaj. Sigurisht do të kishte qenë mirë që edhe ata punojnë së policie që u angazhuan në ndalimin e njërit prej organizatorëve të sulmeve të kishin bërë diçka ndryshe. Mirë do t'ishte që siç duruan në mënyrë stoike, për orë tëra në zjarr, të kishin menaxhuar ndryshe edhe pak sekonda, vetëm pak sekonda, gjatë ndalimit të personit në fjalë, ndonëse në kushtet e kundërshtimit. Por episodi i pak sekondave nuk mund të mbuloj, apo të justifikoj histerinë e zjarrit real, por dhe verbal, që u derdhë mbi institucionet dhe mbi vetë policinë. A i tha se të gjithë dhunuesit do të marrin përgjigjen e duhur dhe se protesta e opozitës nuk mund të blokoj reformën në drejtësi apo hapjen e negociatave. Shpëre besim në plot se organet kompetente ligjore do të marrin masat e duhura për të vënë para përgjegjësis të gjitha ata që planizuan, organizuan apo drejtuan sulmet kundër institucioneve dhe policisë shtetit. Si pasoj e bombave molotove, sendeve të forta të përdorura para kryeministrisë, godinës së kuvendit e parlamentit, u plagosin 16 efektiv, si dhe disa protestues. Ndërsa që në orët e para të kësaj të diele, prokuroria e përgjithshme e përkohshme Arta Marku u pa të futej në kryeministri, ku qëndroi më shumë se një orë. Delegacioni i Bashkimit Evropian ka reaguar mes ditën e kësaj të diele lidhur me protestën e dhunshme të opozitës. Delegacioni BE-s nënvizon se protestat paqësore është një vlerë thelbësore një demokracie moderne europiane, por dhuna nuk mund të tolerohet në asnjë rrethan. Duke patur parasysh protestat e shpallura sot dhe në ditët e ardhshme në Tiranë, delegacioni i Bashkimit Evropian u bën thirrje protestuesve dhe udhëheqësve të tyre politik të tregojnë përgjegjësi dhe vetëpërmbajtje. Pikpamjet e ndryshme politike duhet të trajtohen përmes debatit dhe dialogut mbyllet reagimi i zyrës së BE-s në Tiranë. Ndërsa ministri për Europën dhe punët e jashtme në detyrë Gent Cakaj ka dënuar aktin e një natë më parë ku disa persona shkruajtën një parrull kundër ambasadorit të OSBE-s në Shqipëri Bernd Boshart në hyrjen e banesës së tij. Sulmi i mbrëmshëm ndaj shtëpisë ambasadorit të OSBE-s në Shqipëri Bernd Boshart pas deklaratës publike të OSBE-s kundër dhunës kriminale në protestën e djeshme përbën një tjetër akt të papranueshëm kriminal.
Veprimi është kryer në urdhër të qartra politike të krerëve të protestës, me qëllim friksimin e ambasadorit Boshart dhe familjes së tij, si hakmarrje primitive atyre që pasi kanë humbur kontrollin e vetes, duan të nxjerrin nga kontrolli rendin kushtetues të Shqipërisë, shkruan Cakaj në Facebook. Mëtej, ministri në detyrë shpreh se sulmi ndaj diplomatit është sulm ndaj themeleve të kulturës demokratike, imazhit ndërkombëtar të Shqipërisë dhe përpjekje drejt për drejt për të acënuar besueshmërinë e Shqipërisë për kryesimin e OSBE-s në vitin 2020. Dhunimi i sekretarit organizativ të Partisë Demokratike Sahit Dollapi bëri që protesta e opozitës të vijonte deri pas mesnatë përpara drejtorisë së policisë. Le të ndjekim edhe një herë se çfarë ka ndodhur atje. Ishte ky moment i cili ndryshoi rrjetën e protestës së opozitës, e cila pavarësisht goditjeve të ashpra që mori sekretari organizativ i PD-s Said Dollapi, prej disa orësh ishte shndruar në dhunshme. Fillimisht u hodhën shashka dhe bomba molotov kundër godinës së kryeministrisë dhe asaj të kuvendit. Në një moment edhe vetë Said Dollapi është filmuar teksa godiste me sende të forta efektivët e policis. E më pas, protesta u zhvendosë për para parlamentit. Gurave, shashkave, bombave, molotov, por edhe fishek zjarëve, policia ju përgjigj me gaz lucierës, uj, por edhe shkopa gome. Situata e krijuar detyroi protestuesit dhe drejtuesit e opozitës që të largoheshin me shpejtësi për të shpëtuar gazit dhe ujit. Por pas dhunimit dhe shoqërimit në polici të Said Dollapit, protesta mori një tjetër rrjedhë. Destinacioni ishte drejtoria e policisë së Tiranës, ku mbahej ndaluar Dollapi, i cili sipas drejtuesve të Partisë Demokratike kishte nevojë urgjente të dërgohej për mjekim në spital. Edhe aty nuk munguan konfrontimet mes protestuesve dhe forceve të policisë. Pas disa orësh përplasje mes policisë dhe protestuesve, këtat fundit u tërhoqën në Selim Blu, nga ku Lulzim Basha njoftoi për një mbledhje urgjente të të gjithë strukturave drejtuese të opozitës. Opozita bashkuar doli me vendimin për një tjetër protestë kombëtare të hënën. Demokratët paralajmëruan rezistencë dhe për lirimin e Dollapit, por vetëm pak orë pas këtij vendimi, forcat e policisë u larguan nga spitali traumës, ku qëndronte Dollapi nën kujdesin e mjekëve, duke e lënë atë të lirë. E ndërkohë, lideri demokrat Lulzim Basha ishte sot paradite në spitalin e traumës këtu në Tiranë, ku pa nga afër gjendjen shëndetësore të sekretarit organizativ të PD-s Said Dollapi. Basha qëndroi për pak minuta në dhomën e Dollapit duke marrë informacion mbi gjendjen e tij nga personeli mjekësor. Vetë Basha sqaroi më pas se mjekët i kanë dhënë ndihmën e nevojshme sekretarit organizativ të PD-s pas dhunimit në protest. Mjekët ndërkohë bën me dije se Said Dollapi ka zhvendosur të supit dhe shembje e përpasoi do të vazhdojë mjekimin në spital. Protesta e dhunshme opozitës pati edhe një anë tjetër që nuk ra shumë në sy gjatë mbrëmjes së djeshme. Fjala është për kërcënimin, dhunimin dhe gjakosin e gazetarve dhe operatorve që mbuluan në këtë tubim. Protestues të caktuar sulmuan njerëzit e medias, ndërkohë që opozita ende nuk është distancuar nga aktet të tilla. Ndryshe nga protestat e tjera të opozitës, ajo e së shtunës mbrëma u mbyll me një bilanc të dhimbshëm edhe për njerëzit e medias.
Pothuajse të gjithë gazetarët që raportuan për disa orë protestën e opozitës, si dhe operatorët që transmetuan me vendosmëri të gjitha momentet e saj, u përballën me dhunimin fizik, agresionin verbal, kërcënimet dhe shkatërimin e mjeteve të punës. Një nga kameramanët u godit në kokë në krye të detyrës, duke mbetur i gjakosur. Kolegë të tjerë u qelluan nga turma, sidomos nga persona të maskuar brenda saj. Të paktën dy kamera dhe një dron u shkatëruan apo u dëmtuan. E gjitha kjo ndodhi vetëm për shkak se reporterët dhe operatorët po transmetonin drejt për drejt për plasjet e dhunshme para kryeministrisë, para parlamentit dhe para drejtorisë së policisë. Po ashtu, dhunimi dhe agresioni ndaj njerëzve të medias u bë nga protestues të caktuar nën sytë e liderve të opozitës. U takon pikërisht atyre, drejtuesve të PD-LSI dhe aleatëve të tyre të distancohen nga aktet të tilla dhune, ndaj gazetarve dhe operatorve që bëjnë thjesht punën e tyre. Mediat më të mëdha ndërkombëtare i kushtuan sërish vëmendje protestës së opozitës përpara kryeministrisë dhe parlamentit. Ato nënvizuan aktet e dhunës si dhe sulmet me bomba Molotov ndaj selisë së qeverisë. Protesta e opozitës ka tërhequr sërish vëmendjen e mediave ndërkombëtare, të cilat kanë patur në fokus momentet e tensionit dhe dhunës që u përshkallëzuan mbrëmjen e së shtunës. Balkan Inside, Euronews, Russia Today, Reuters dhe të tjera media kanë transmetuar live çdo veprim që shënoi protesta. The Washington Post vënë dukje përplasjen me policinë, ndërsa nuk le pa përmendur edhe mjetet pirotehnike që u përdorën në përpjekje për të djegur institucionin e kryeministrisë. Zëri Amerikës ka patur gjithashtu si krye artikull incidentet e protestës së opozitës, duke evidentuar edhe kërkesën e opozitës së bashkuar shqiptare për largimin e Ramës. Russia Today përshkruan reagimin e dhunshëm të policisë si të pashmangshëm, pasi e kishte të pamundur të shpërfillte provokimet që vinin nga turma. Media ruse gjithashtu vënë dukje se vendi ynë gjendet në prag të vendimit për hapjen e negociatave. ABC News dhe Daily Mail kanë pasqyruar reagimet e zyrtarëve vendas dhe të huaj, pa lënë më njanë raportimin e skenave të dhunës dhe hedhjen e bombave Molotov si dhe mjeteve të tjera piroteknike. Fushata për karrierët e rinj të katër komunave në veri të Kosovës niste nesër në një klim të tensionuar. Vetëm në orët e fundit, lista serbe u lejua të marrë pjesë në këto zgjedhje pas problemeve që shkaktuan disa nga kandidatët e saj. Nesër fillon fushata 5 ditore për zgjedhjet e jashtëzakonshme në katër komunat e veriut të Mitrovicës, të cilat do të mbahen më 19 maj. Zgjedhjet e jashtëzakonshme zhvillohen në Leposaviq, Zubin Potok, Zveçan dhe Mitrovicën Veriore, pas dorëheqjes së kryetarëve për shkak të vendosjes së taksës 100% ndaj mallrave serbe. Rreth 60.000 qytetarë kanë të drejtën e votës. Situata në veri mbetet tetë e tensionuar pas debateve që synonin refuzimin e listës serbe si kandidat në këto zgjedhje. Shkak është bërë qëndrimi aspak kushtetues sipas autoriteteve përkatëse i kandidatëve serb, të cilët e njohin Kosovën si Metohi. Megjithatë, Komisioni Elektoral vendosi që lista serbe të marrë pjesë në zgjedhje. Tensionet mes Prishtinës dhe Beogradit së fundmi janë nxitur edhe nga një incident diplomatik në vend kalimin kufitar ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Serjan Jovanović, këshilltar i kryeministrit të Kosovës Ramush Haradinaj dhe Srećko Spasić, këshilltar në Ministrinë e Buqësisë, janë ndalur të shtunën nga policia serbe. Kryeministri Haradinaj akuzoi Serbin për agresion dhe bëri thirrje që të jap fund për ndjekjes së përfaqësuesve të komunitetit serb në Kosovë. Ndalimi i dy zyrtarëve serb që janë pjesë e institucioneve të Kosovës nxiti reagime të përfaqësuesve politik të vendit, të cilët i bën thirrje Bashkimit Evropian të reagojë dhe të kërkojë ndaljen e veprimeve të tilla nga Serbia. Gjatë muajve të fundit në kufirin ndërmjet Kosovës dhe Serbisë janë bllokuar dhe intervistuar nga Shërbimi Serb i Zbulimit edhe Slobodan Petrović, deputeti i Parlamentit të Kosovës, si dhe kryetari i Partisë së Pavarë Liberale. Po ashtu janë shënuar shpesh raste të ndalimit e marrjes në pyetje të pjesëtarëve të forcës së sigurisë në Kosovë nga radhët e komunitetit serb. Tu kemi përfunduar dhe me lajmet e drekës, faleminderit dhe mirutakofshim.